Nga thjeri ku zhvilloi një takim me strukturat e Frymës së Re Demokratike, kreu i kësaj force politike Bamir Topi, nuk kurseu akuzat karshi klasës politike. Sipas Topit, klasa politike nuk po demonstron përgjegjshmërinë e duhur karshi elektoratit, teksa theksoi se niveli debateve në parlament është tregues i këtij fakti. Qoft majoranca, qoft opozita, ajo që po demonstrojnë është pikërisht ajo për cilën qytetarët shqiptar nuk kanë nevojë. Sikur se thash, një polarizim i të skajshëm, debate pas një lloj vlere, sigur dalin atje për t'i treguar njëri tjetrit se çfarë kanë nëpër shtëpia dhe për te shtëpiave tyre. Një fjalor vulgar që ne nuk mund ta përdorim edhe në rrugë. Ndër të tjera, Topi theksoi se gjatë zgjedhjeve të qershorit Fryma e Re Demokratike u përball me vjedhjen masive të votave.